Në vrasin e dy vëlezërve Haxhiaj mendohen të ketë marrë pjesë më shumë se 3 persona. Ekspertët e krimeve kanë ardhur sërish në vëndin e njarës dhe kanë rindërtuar edhe njëherë tjetër nga para dinamikën e krimit. Si pas e burimeve, njëri prej autorve i ka zëmprit pikrisht të teksando dhe i fsheru në një prej këtyre makinave, ndërko që dy të tjeret i kanë ndjekur nga pas me makinë tip Toyota. Shkon kjo dinamika që shumë, për ne për themën. Po të shkon kjo dinamike, ajo, ata i ditë i këndalë për para kështu si që janë flomën. Si janë qëllu nga makinë, të shkon gjithë kjo dinamike, i të Brunga.